Partia e Majta ka dorëzuar kalzim penal në i kreut të kuvendit Afrim Gashi për mosveprim në lidhje me ligjin për branitelat. Si pas tyre, regulorja e detyron Gashin si kryetari kuvendit të thirë seancë në rast se këtë nuk e bën kryetaria e Komisionit për punë sociale. Ata thonë se Gashi bën vej penale nda i detyres zyrtare. është detyrim i kryetarit të kuvendit të shblokoj procedurën e ligjit. Kryetari i kuvendit është ai që duhet të thirrë seancën dhe të caktojë një antar që do ta drejtojë seancën e atij komisioni. Por kryetari i kuvendit Afrim Gashi, që para një muaji ka thënë për mediat se ai nuk e ka në plan ta zhbllokojë ligjin dhe të thirrë komision dhe deri më sot ajo seancë nuk është thirrur, tha Sashko Jančev nga partia e Majta. Deri tani nga kabineti i krye parlamentarit, Gashi nuk ka asnje përgjigje. E majta më herët ka pasur edhe interpellantës ndajti, e cila nuk kaloi. Ligi për branitelat është dorëzuar në korik dhe u fut në rendite në shtator, me gjithatë nuk u procedua mëtej në Komisionin për punë sociale nga kryetaria e Komisionit Ilire Dauti kreu i kuvendit Afrim Gashi pretendon se a i nuk ka të drejtë të thirë seans të komisionit, sepse një seans ku mund të vendosej në rendite, ligjit tashmë është e hapur. Lësë dëmëja kishtë kërkuar që komisioni për qështje të mandatit dhe imunitetit të debatoj për përgjëtsin e Gashit në këtë rast. Me gjitha të, dëritani, komisionin nuk është mbledhur. Tani, socialdemokratët nuk zbardhin planin e tyre në të ardhmen në këtë rast dhe nuk kanë komend për kalëzimin penal të dorzuar nga e majta. Vlen thot se përfitimet për branitelat janë miratuar në periudën e qeverisjes së bëdëjis, kurse ata nuk do të lejojnë miratimin e ndryshimeve që për momentin janë në procedurë propozim ligji për branitelat dhe familjet e tyre parashikon rritje të vlerës së kompensimit në bas të shkallës së invaliditetit nga 1.200 euro maksimumi si vlerë mujore. Në 82.000 euro nëse shkalla e invaliditetit është 100% si kompensim i një hershëm. Propozimi që është në kuvent përfshin forçat e siguris nga vitin 1991 dhe në vitin 2024. Vle nuk pajtohet me iden që kompensim nuk parashikohet edhe për ish pjestarët e uqëkës.